Zëvendës Kryeministri Niko Pelishi këtë fundjavë ndau disa momente me të rinjtë që janë bashkuar Parti Socialiste në qytetin e Korçës. Rritja e numrit të anëtarëve dhe rifreskimin nëpërmjet të rinjve janë disa nga qëllimet e kësaj fushate, e cila ka nisur qysh prej shtatorit kaluar dhe pritet të kulmojë me kongresin e datës 19 mars. Në përzgjedhjen e delegatëve pjesëmarrës, 30% e tyre do të jenë të rinjtë deri në moshën 25 vjeç. Afrimi i tyre në forume dhe vendimarrjen e Partisë Socialiste është një input i jashtëzakonshëm edhe për projektet dhe punën e qeverisë. Zgjidhja më mirë është Partia Socialiste. Është Partia Socialiste sepse është një organizatë jo vetëm e madhe, por edhe me dëshirën për tu dinamizuar, për tu emancipuar dhe për tu zhvilluar. Pelishi ftoi të gjithë të rinjtë që besojnë se mund të jenë një vlerë shtuar për komunitetin, të bashkohen Partisë Socialiste.